Po edhe njëri onë s'u mu aty. Po, normal. Po. Tema, cili është vesi më i keq i shqiptarëve? Çka po Ma i mendon? vjesë se s'janë mirë njas. S'janë mirë njas, a? Po Ja, ka s'janë. shqiptar mirë njas. E, po. Po troll janë, a? Troll, troll. A paramendo, kështu ju duhet mirënjohja është një veti e mirë, një Se veti. një maj mirë jo. Po që mundet me pas një person. Një person që ka mirë njoje, është se një maj mirë mm mo. Shumë e Kur vërtet. ka mirë njoje, ka dashuri, ka të ajo. Shumë e vërtet. Po çfarë gratë kanë edhe s'janë mirë njas. A, po keni qenë me qenë do tema ko gjatë të rrezikshme këto veç po ju kqyre, me det veç Po, pe sillni, pe sillni, Po pe të sillni. shpës po kanë, për të shpës po kanë mirë njohje. A. E grata po kanë mirënjohje për burrat e tëne. Po, kanë. Më kanë të mirë, po, kanë. O, që. Po, për besë, ku ta burri mirë, që s'ka mirë njohje, gruja. Te kjo pjesa mendojna që shpeshherë është pjesë e fatit, a si që kena në kohë që kanë mirënjohje, është e vërtet. Po. E dashur, faleminderit shumë që ishe sot në Dream Dyt. S'ka përse. Ju Gjitha të mira, përshëndes. tung tung. Tung tung. Elma ma ka qu një selfie, një fotografi, më në fund e kam pak një imazh të saj dëgjuese dhe telefonuese dhe shikuese e rregullt e ndrimit të dytë. Thash kur foli më Elma me ty pak a shumë e di qysh dokesh. Ku gjatë do vjeti pas? Përshëndetje, Kaltrin, krenaria e tepërt, vështirësia për me pranu gabime apo dhe.